Kryeministri Rama takohet me George Soros, vjen reagimi i Sali Berishës. Kryeministri Edi Rama gjatë vizitës së tij në SBA ka takuar dje biznesmenin e njohur George Soros. Ai ka postuar një foto në faqen e tij në Facebook ku shkruan se ai është një mik i çmuar dhe një mbështetës i palëkundur i shoqërisë së hapur. Lidhur me këtë ka reaguar ish kryeministri Sali Berisha, i cili publikon foton e Vjosa Osmanit me ish presidentin Bill Clinton dhe foton e Ramës me Soros. Postimi i Berishës. Një foto me dy antipodet e historisë së kombit shqiptar. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani me ish presidentin Bill Clinton, burin e madh të kombit amerikan që udhëhoqi betejën e NATO-s për çlirimin e Kosovës. Në anën tjetër, zografi bis me një armik tjetër të kombit shqiptar, multimiliarderin e George Soros që rikthyen kontrollin e shoqërisë civile dhe të sistemit të drejtësisë nga Partia Shtet në Shqipëri, dhe së bashku me Serbomadin Vučić projektuan ndarjen e Kosovës, vendosjen e hegemonisë serbe në rajon. Shkruan Sali Berisha.